Policia e shtetit ka zyrtarizuar tashmë 12 drejtuesit e ri të qarqeve, të cilët u prezantuan këtë të enjtë nga ministri i Brendshëm Ervin Hoxha, teksa mblodhi të gjithë kupolën e policisë së shtetit në ministrinë e Brendshme. Drejtuesit e ri sipas ligjit për policinë e shtetit kanë një mandat 3 vjeçar me të drejtë rikandidimi. Për ministrin Hoxha, ky proces është kalimi nga një gjeneratë tek një tjetër dhe kërkoi më shumë punë për parandalimin e ngjarjeve kriminale. Drejtuesit e rinë të policisë së shtetit do të sigurojnë pranimin e strukturave të rendit në çdo cep të Shqipërisë, forcimin dhe lidhjen me qytetarët e me komunitetet dhe reagim të shpejtë ndaj ngjarjeve kriminale të mëdha, të vogël dhe të vogla. Rënja e numrit vrasjeve vit pas viti duhet vazhdoj drejt normalitetit mesatar të policive europiane, por ne duhet synojmë edhe më shumë se kaq. Hoxha kërkoi nga drejtori i policisë së shtetit dhe drejtuesi i ri i policisë së Shkodrës zbardhjen e masakrës së 30 tetorit në Dobraç. Për shembull, një nga ngjarjet, si ajo e javëve të shkuara në Shkodër, duhet zbardhur plotësisht dhe autorët duhet shkojnë prapa hekurave sa më shpejt. Brenda pak ditë shpritet të mbyllet dhe procesi i zgjedhjes së shefave të komisariateve për 48 komisariatet e vendit. Afati i fundit për aplikimin për shef komisariati ishte 8 nëndori dhe pas intervistimit të 291 aplikantëve, komisioni i vlerësimit do të bëjë rënditjen e tyre.